Autoritățile palestineze planifikojnë gjakderit e të papar, në demonstrata masive muajnë e arshëm, pas mbështetjes së pritur të kombeve të bashkuara për pavarësinë e shtetit palestinez, deklaroi ministri i jashtëm izraelit Avigdor Lieberman. Ai nuk ka dhënë dëshmim për një pohim të tillë, por kërkoi nga shteti i tij që ta shpërsoj dhe të ndërpres marrëdhënien me qeverinë palestineze në bregun perëndimor. Ata thonë se nuk duan dhunë, por autoritetet palestineze planifikojnë një gjakderitje të papar. Do të dërgojnë shumë njerëz për të sulmuar dokadat e rrugëve, tha Lieberman. Zëdhënësi i Ministrisë së Punëve të Jashtme izraelite tha se shefi i diplomacisë i ka nxjerrë këto konkluzione nga raportet e shërbimeve të zbulimit dhe deklaratave të zyrtarëve palestinez. Ndërkaq, autoritetet palestineze mohuan se janë duke u përgatitur për dhunë. Parashikimet e Izraelit se do të ketë dhunë nuk janë të vërteta. Izraeli po përpiqet të krijojë imazh të rem dhe për atë që do të ndodhë në shtator, tha zëdhënësi Gasan Kadib. Ne do të kërkojmë ndihmë nga bashkësia ndërkombëtare, nga kombet e bashkuara në përputhje me ligjin, që të na ndihmojnë për të përfunduar okupimin ilegal. Ajo që është ilegale është okupimi, e jo përpjeket për të përfunduar okupimin, shtoi ai.